Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan ka filluar vizitën e tij disa orë në Shqipëri, ai u prit nga kryeministri Rama dhe trupëroja e nderit. Policia ka ndërmarr masa të rrepta sigurie me rastin e vizitës së Erdogan në Shqipëri duke bllokuar të gjithë rrugët përreth aeroportit të Rinasit. Kjo ka shkaktuar bllokim të qarkullimit në disa akse në trekëndshin Tiranë-Vorlat, Shkumira, makina kanë mbetur tashmë në rrugë. Në pritje të largimit të presidentit turk nga vendi ynë në mënyrë që policia të lirojë rrugët. Siç duket edhe në video, një numër i madh makinash presin televizin në aksin Fushë-Kruj-Vorë.